Sepse ne procesin e shohim të integrimit vetëm e boni plus. Na se shohim që është. Jo, shiko. Kush peshe? Jo, nuk je në vendin e duhur, më fal, mos tym në Po, a? debat. Jo, nuk Po, haj je. tregon pse. Jo, e ku kemi ecë jeton, se unë kisha me qenë njeriu më i lumtur. Të lutem trego praktikisht. Më zë më trego qysh se ju marrë 3 vjet me këtë punë. Jo, nuk je marrë se unë ta dëshmoj në kompjuter, e kam draftin që e kemi punu. A me i që kemi draft tash kërku. po heq ka? a? Po, me shiko, s'kemi veç ardhur këtu t'i vetë ndajmë- punën e atarsimit, se jemi shumë larg. Edhe Se jemi besoj që shumë kemi, larg? Besoj unë që ta jemi ma garantoj. mirë se vende tjera. Jo, edhe kemi mu Tash, taku na kemi shpesh kërkesa- para se me u antarësu. Tregojmë në ty. Pse jemi shumë larg? Sepse Po dhe tregom. ky është procesi që ne e keq kuptojmë procesin, problemi, Ku sfida. pe keq kuptojmë? Që? Sepse ne procesin e shohim të integrimit vetëm me boni plus. Çka, na se shohim që është. Jo, shiko. Kush peshe? Të gjithë ne. Po ju po që unë se shoh ashtu. Nuk mundesh me fol në Ani, emrin ti- temin. Ti që enke Unë e njeri shoh si vetëm, progres. Po unë po të shoh kur njeri mi vetëm po paraqet janë ato vendin e figurat duhur, e ndoshta? shifrat. Jo, nuk je në vendin e duhur, më fal, mos tym në Po, a? debat. Jo, nuk Po haj je. tregon pse. Jo, s'kem Shiko, tregoj pse. Cilat kushte Kosova, a me diçka konkrete Që tregoj? e she çdo qytetar. Masat sanitare, fitosanitare, Qashtu. rregullat e origjinës. Qashtu, Kem mirë e dhe ki, ndihmojnë, masa jeton. sanitare. E ndihmojnë eksportuesin ton. Po, e qysh arrihen ato? Ideja ime nuk është vetëm ne me plotësu MSA-n, por duke plotësu MSA-n m'ja mundësu jetës me eksportu ma lehtë. Mos m'ja kthy produktet në kufi, në dogan. Edhe na me vendet e hangër tjera. sigurt, jo veç me eksportu. Për shembull, që tregoj, ne i kemi heq tarifat me ceftën. I kemi heq tarifat me preferenciale tregtare, me BE-n, me MSA-n, me ato. Por ne kemi jeton barriera jo tarifore. Pse? Sepse nuk i kem plotësuar si duhet çto masat sanitare, fitosanitare. Çka i vjen? Prej kujt i Neve vjen na kanë barrierat jo kthy, tarifore? dëgjoj, kem pas edhe prej Shqipërisë fatkeqësisht. Na ka kthy qumshtin, patatet, shumë produkte. Kem pas prej Maqedonisë, mos themi prej Serbisë. Prandaj, ku po du me dal? Du me dal në atë aspektin që unë procesin e integrimit e shoh dhe e kuptoj si proces që na ndihmon secilit. Kështu shohim Jo edhe vetëm na. për aspektin formal. Që kjo, Unë e që du kjo me ndihmu aspekti biznesit fitosanitar tim. është shumë, Nuk kena shumë dallim qysh është. prek. Po. Qysh me arrit. Po edhe ato me arrit, do me thonë duke e plotësu Jo, po, ma mirë me se anë, Qyre, ne na ja s'kena- mundësojmë biznesit ton mos me ja kthy produktet. Nuk i qeveri që krahasohesh. Tash, Në ç'kuptim? Po qyre, qa ki dëshirë edhe që ka mundesh me ba, e krahason me qeverisje. Në këto 6 vite, progresin që e kemi bërë, përkthehet në ecje përpara drejt Bashkimit Evropian. Ku kemi ecë jeton, se unë kisha me qenë njeriu më i lumtur, të lutem trego praktikisht. Po unë E ki thash, paraqit një kandidatur, një faqe është kandidatura, unë e di si funksionon, se kom qenë në procese. Krejt, unë e jom gëzu, kom qenë njeriu më i lumtur. Edhe kolegu em ka punu në të, mos ta përmendi tash me emër, ka qenë para jush. Po kom punu edhe unë Fatmiri tonë. ka Mirë, qenë, edhe- ju keni qenë krejt në rregull, kemi bashkëpunu, jemi a di konsultu edhe me Fatmirin edhe me të gjithë, se unë jam pjesë e komunitetit, Po. që jam pjesë e procesit integrimit. Po edhe mos u shikoj merr veç ato. me- Jo, unë e ndihmoj procesin e integrimit, tregoj tash, ma shumë se shumë njerëz të tjerë edhe që janë në qeveri. Pse? Sepse unë duke e fitu çmimin Jean Monnet, unë e bëj një, ju e dini shumë mirë, do me thonë, është një reputacion i pamatshëm, është një reputacion për Universitetin e Prishtinës, është Mirë, një profesor. reputacion për fakultetin. Prandaj ne nuk i kemi, thjesht i kemi rolet e ndame, por ne e kemi betejën po e ti vetëm përbashkët. sa më këshillove, mos Po. me i bën struktura ndërinstitucionale. A bën të pyes pse? Sepse ke shumë punë me plotësu me se anë jeton. Jo, po s'është Ke kjo e shumë vërtetë. punë të cefta Profesor, po jeton. më vjen keq. Ke shumë punë të tregu i përbashkët Jo, rajonal me jeton. ceftën, mos më trego se e kena gjetë me unë mek, kena bërë Kush? shumë punë e Jo, kena hek. Jo, atë Dhe e kom di çfarë përgatitur është- unë bashkë me Robert Muharremin, fal. Çka ke përgatitur? Draftin për me pavarësu prej ceftës në vitin 2021. Kom qenë A e keni koordinator. pavarësu? Ajo është proces, ka qenë Covidi, më fal. Proces, Ja, jo. më fal. Që Të profesor, lutem. dëshirat, Unë të inkurajoj me punu, dëshirat, por proceset lutem, unë e njoh mos shumë i- mirë që mos- funksionojnë. Ja, pa tash, Unë e kom ja, dëshirën që ju me për... Muni veç me thonë e njoh shumë mirë. Jo, njoh e shumë njoh dhe mirë, ta edhe po dokumentoj, sikur se jam duke vepru. Unë na kemi vepru, na e kemi hek unë mikin prej ceftës, më zë më trego qysh se ju marrë 3 vjet me këtë punë. Jo, nuk je marrë se unë ta dëshmoj në kompjuter, e kam draftin që e kemi punu. A me i që kemi draft tash kërku. po heq ka? a? Po, me i draft heket për s'mundesh më bo Jo. kandidat Që gabim e ki. potencial, as Profesor, kandidat nuk i i di kush Bashkimit ka informu. Evropian.